Është interesante historia e qytetit të Shkodrës, edhe e Bushatlinëve gjithashtu. E vendosur në brigjet e një likenit madh, që lidhej me detin përmjet lumit lundrueshëm të Bunës, e rrethuar me fusha pjellore, që ishin të përshkruara nga rrugë të shumta tregtare. Shkodra u rrit një herë si qendër e rëndësishme administrative, por para së gjithash edhe si qendër zejtare tregtare, me rreth 35.000 banorë. Me portin e Ulqinit fare afër, që kishte një flotë tregtare prej 250 anijesh, u lidhën marrëdhënie me Venedikun, Ankonën dhe Triestën. Jeta ekonomike në Shkodru gjallrua shumë shpejt. Qyteti Verior kishte një dinasti, atë të Bushatlinjve, e cila thuhej se ishte para periudhës turke, ishte princërore, e ardhur nga trashëgimtarë të kthyer në islamizëm dhe që gjithmonë kishin juridiksionin legjitim të qytetit Shkodër dhe rrethinave. Kështu shprehet Atzef Plumi. Pema genealogjike e Bushatlinjve fillon me Mehmet Pashën dhe vazhdon me Imerbeun, Sulejman Pashën, Abdullah Pashën dhe Mehmet Pash Plakut, i ati Mustafait, Mahmutit, Ahmetit dhe Ibrahimit. Historiani turk Cevdet Pasha ka shkruar se Bushatlinjt që herët kanë sunduar Shkodrën, edhe kur venedikasit e pushtuan këtë vend, i nderuan dhe u dhanë disa privilegje. Kur Sultan Fatim Mehmeti pushtoi Shkodrën, thirri parinë e qytetit mes të cilëve ishin edhe prej shtëpisë së Bushatlinjve, të cilët sultani i nderoi duke u lënë gjithmonë në dorë sundimin e qytetit, meqense kjo shtëpi kishte pranuar besimin musliman. Bushatlinjt u larguan nga skena politike, por emri i kësaj familje bashkë me trashëgiminë e vyer që vjen nga kohë pashallokut mbeten të ngulitur në kujtesën e shqiptarëve. Biografinë e Mahmut Pash Bushatit të viteve 1749-1796 e ka shkruar frati Erazmi nga Bolneo, franciskan, misionar apostolik në Shqipëri, i cili që mësuesi dhe mjeku i Mahmudit, që kura ishte vetëm 2-3 vjeç. Frati Erazmi kujdesej për shnetin e djalit dhe për arsimimin e tij, derisa ka shkruar se Mahmudin e kam rritur vetë. Me Erazmin a imsoj shumë mirë edhe gjuhën italiane. Më vonë, kur e pyesin se që duhet Mahmud Begut, gjuhët e dhenave të latinit, a i përgjigje, ky sanxhak është në kufi me ta, dhe jeta sjell marrëdhënie herë të mira, herë të këqija, por njohja gjuhëve sjell vetëm të mira. Mahmudi ishte 16-17 vjeç kur Kapudan Pasha, një njeri i rëndësishëm i qytetit Shkodrës dhe i lidhur me portën e lartë, e pyeti Erazmin, cili duket më jaft ndërbit e vezir Mehmetit dhe i denj me sundu vilajetin, thuaj e pa frik mendimin tënë. Erazmi i përgjigjet, si pas mendimit tim vetë Mahmud Beu i ka përndja babës vetë, më te përse tjerët, si ndi e urti ashtu edhe në trimni, si pas përfityrimeve që për cilnin brez për brezit e familjet shkodrane, Mahmudi që një burri bëshëm, i hishëm e impozant, kishte trup të lartë të fuqishëm, kra muskuloz dhe një gjoks aq të gjerë e leshatak. Mahmudi nuk u vesh kur me rroba turke, ai preferon të veshjen kombëtare. Me emrimin e tij zyrtarisht si Mytesarif i Shkodrës në vitin 1778, pasi mori miratimin e Paris së Shkodrës dhe pasi pagoi një shumë të madhe të hollash në Stamboll, Mahmud Bushati do t'i kushtojë asaj politike që pat ndjekur jati, sigurimin e qetësisë, zhvillimin ekonomik dhe tregtim brenda vendit dhe me vendet fqinje. Mahmudi formalisht u paraqet si njeri besnik i portës, por që në fillim të marrjes pushtetit nuk e hoqi nga mendja amanetin e babait dhe traditën e shtëpisë së Bushatlinjve. Për këtë qëllim ai punoi parreshtur për zgjerimin e kufive të pushtetit të tij dhe për pavarësi nga sultani. Mahmud Pasha e zgjeroi pjesëmarrjen e tij direkte në tregti në lundrim dhe shtiu në dorë si përmarrje të shumta, ndër cilat edhe atë të Serës në Selenicë të Vlorës. Për krahu tregtarët vendas kundra tyre venedikasve, të cilët humbën përsëri tregtinë e vajit, të drithrave dhe ziftit. Në këtë mënyrë Shkodra u bë qyteti më i madh dhe më i begat i vendit. Qendre tregtisë tranzite ndërmjet Rumelis dhe shteteve italiane, Republikës Ragus dhe Evropës Perëndimore. Ai u përpoj gjithashtu të gjente përkrahje nga armiqtë e Stambollit, prandaj dërgoi për marrëveshje jaksumë në Vjenë dhe në Petersburg. Qysh kanë vitin 1782, Mahmud Pasha filloi të shpërfil fermante të portës lartë. Në vitin 1785, largoi komandantin turk të kështjellës së Shpuzës dhe po atë vit në nështroi malin e zi. Fill më pas ai u nis në drejtim të Elbasanit dhe Beratit. Basi pashai Beratit kishte bërë për vete pashain e Elbasanit,
i cili u kishte mbyllur limanet Ulqinagëve. Të fushatat sukseshme ngritën lart autoritetin e Bushatliut, veç se shkaktuan zemrimin e Portës së Lartë dhe të Senatit Benedikut. Nga ana tjetër të rrohtin vëmendjen e Austrisë, që filloi ta inkurajonte Bushatin për të kryer veprime më tash pra kundër varësisë ndaj Istanbulit. Trimëria dhe guximi veçantë, si edhe fitoret kundër pashalarve rival, bën që të mbiquhej Kara Mahmud Pasha. Porta e Lartë deklaroi Ferman Li Mahmud Pashën. Me fjalë tjera e dënoi me vdekje për tradhtit lart. Për të ekzekutuar vendimin, Stambolli nisi një ekspeditë ushtarake prej 20.000 vetësh, me tre vezire shumë pashallar. Për të fuqizuar kryengritjen, Kara Mahmuti mobilizoi shumë njerëz nga shtresat e gjerat popullore, të cilave u premtoi se do t'u falte taksat për 20 vjet. Ai shfrytëzoi edhe emrin e heroit kombëtar Gjergj Skënderbeu dhe shpalli veten pasardhës tij. Atëherë Mahmudi me të vllahën Ibrahimin thirrën krerët e maleve dhe të fushave dhe zgjodhën djemt matrima dhe rreth 300 vet, si dhe 50 kalorë shkodran me kuajt e tyre, dhe vendosi që bashkë me ta me undry në kala. Aty kam me dek, u tha luftarëve ti, por kur nuk do të dorëzohemi gjallë armikut populli shqiptar. Më 26 gusht 1787, Kara Mahmudi u mbyll në kështjellën në Shkodrës, ndërsa Mahmudi ishte i rrëthuar, otomanët pas sulmeve që bën, duke parë se nuk mund të merrej kështjella me fort, nisën me plaçkitje dyqanesh, bastisje shtëpisë dhe dhunime të tjera. Këto barbarizma shkaktuan pakënaqësinë e qytetarëve dhe të fshatarëve dhe përgatitën një terren të favorshëm për realizimin e planit të Mahmud Pashës. Sipas studiuesve, ndër pashallarët që kishin rrethuar kalan ishte edhe Ali Pasha Tepelena, i cili ishte marrë vesh me të, i dërgonte ushtime fshehurazi dhe i njoftonte për planet e reparteve rrethuese. Rrethimi zgjati 80 ditë, deri në datën 25 nëntor, edhe pse artilleria që ishte vendosur në Tepe në Tarabosh, bashkë me murtajat që ishin vendosur aty ku bashkuhet Drini me Bunën, qillonin mbi kështjellë disa herë në ditë. Ndërsa jashtë kështjellës, qytetarët e Shkodrës, fshatarët rreth saj, malësorët e Hotit, të Shalës, të Postribës, rreth 8000 vet gjithsej, në bashkëveprim me luftarët që ndodheshin brenda në kështjellë, u vërsulën mbi rrethuesit dhe i shpartalluan plotësisht, duke vrarë më shumë se 6000 prej tyre. Përveç robërve të shumë, betejë më e madhe u bë në sheshin para xhamis Kuqe, që ndodhet në lagjen Perash. Ajo xhami quhet e Kuqe edhe sot, në kuptimin e gjakut që u derdh aty. Ju referova autorit Thedhon Meksi, publikimi i tij te Gazeta Shqiptare. Unë shola në vëmendjen tuaj e vetëm disa fragmente nga historie Kara Mahmud Pashës, njërit prej pinjollëve të dinastisë Bushati. Faleminderit.